Në një konferencë për media, kandidatja për kryetare të komunës së Gjakovës nga Alternativa, Mimoza Kusari Lila, bërë zyrtare bashkëpunimin apo koalicionin për asgjëdhor me partitë politike Vetëvendosje, Lidhjen Demokratike dhe Aleancën Kosova-Re. Ky koalicion përveç mbështetjes së kandidaturës time ka në parim edhe rrugën për bashkëqeverisje, kështu tha Kusari Lila. Ky bashkëpunim sot që prezantohet para jush është një bashkëpunim në parim të mbështetjes së kandidaturës sime, por gjithashtu edhe një bashkëpunim që hap rrugë për bashkëqeverisje pas fitores së 19 nëntorit. Ne si forca politike progresive konsiderojmë që kemi pasur parafrime të programit të qëndrimeve tona lidhur me fatin e komunës së Gjakovës dhe zgjedhjet të cilat janë tepër të rëndësishme për 4 vitet e ardhshme. Zgjedhjet e 19 nëntorit do të jenë zgjedhjet slat do të ofrojnë dy rrugën e vazhdimësisë progresit dhe zhvillimit për Gjakovën apo rrugën e regresit apo kthimit mbrapa. Nga ana tjetër, përfaqësuesit e partive në koalicion thanë se po japim garancë dhe gatishmëri për një qeverisje të mirëfillt. Tani jemi para një faktit, para një zgjedhje, para një dite shumë të rëndësishme për të ardhmen e komunës Gjakovës. Pra djela që po vjen është më tepër se një ditë e zakonshme e zgjedhjeve. Është një udhkryq në mes të një qeverisje potenciale me këtë bashkëpunim që sot e paraqesim para jush dhe një mundësi dhe një rrezik i cili duhet me çdo kusht të parandalohet. Pra të një kthimi të një keqeverisje të cilën kujtesa e të gjithë qytetarëve e ka shumë të qartë dhe e cila nuk guxon të rikthehet dhe nuk ka vend në komunën e Gjakovës. Jemi bindur që së bashku me kryetar, së bashku me Lëvizjen Vetëvendosje, së bashku me AKR-n mund të japim një informacion qeverisës ala më të mirë. Ato shka unë e kërkoj prej banorëve të komunës së Gjakovës. Kërkoj që në mënyrë sa më masovike të dalin me datën 19, ta përkrahin kandidatin e kandidatin për kryetaret komunës zotin Kosari Lila. Jemi për përkrahin e këtij koalicioni apo kësaj marrëveshje të cilën po arrim sot, në mënyrë që në qeverisjen e ardhshme 4 vjeçare të vazhdohet me programin i cili edhe alternativa po është i përafërt edhe me programin e AKR-s, sepse të dyjat janë njëfen si parti liberale, pandaj unë besoj shumë që ne do të mund të realizojmë edhe programin tonë, të cilin e kemi paraqitë gjatë fushatës. Këtë në fund, kandidatja për të parë në komunës, Kusari Lila, tha se nuk është bërë definimi i ndarjes së posteve, por që bashkarisht kemi planifikuar që të qeverisim në komunën e Gjakovës.